ndonjë lajm të hidhën. Ka ndruar jetë aktoria madhe Leze Qena, këto pami janë në arkiv nga misioni një kafe prej shtëpisë me Blerona Zeqirin, kur ka qenë mysafire e Bleronës dhe Visarit. Pra shuhet ikona aktrimit kosovar Leze Qena në moshën 85 vjeqe. Zonja Qena ka ndruar jetë mëngjesin e sotëm. Ishte pjesëmarrëse në shumë filma, seriale vendore dhe për te kësaj. Së fundmi ka qenë edhe pjesë e seriali Çka ka shtëpia. Ka ndruar jetë vetëm pak minuta më parë në mjekim intensiv në QKUK. Ngushëllim e familjes, ngushëllim e gjithë bashkëpunëtorëve dhe gjithë atyre që kanë bashkëpunuar me aktoren Leze Qena. Për shoftë shpirtin paqe.